E nderuara presidente e Republikës së Kosovës, zonja Osmani-Sadriu! I nderuar president i Republikës së Shqipërisë, zoti Begaj, E nderuara kryetare e Kuvendit të Republikës së Kosovës, zonja Haxhiu, Të nderuar deputetë, I nderuar kryeministër, zoti Albin Kurti, Të nderuar ministra, E nderuara Familje Jashari, E nderuar Familje Rugova, I dashur Baca Rifat, Të nderuara familje të dëshmorëve, Veteranë, Kor diplomatik, Deputetë të Parlamentit britanik, Prijës fetarë, Të gjithë ju të pranishëm, Zonja dhe zotërinj, Më 17 Shkurt 2008, në orën 15:39 minuta, është dita dhe ora kur flamuri ynë u ngrit për herë të parë në këto institucione. Është dita kur guximi i brezave të tërë dhe sakrifica e tyre u bë shpresë e përjetshme për çdo qytetar. U shpall Republika e Kosovës. U shpall fundi i një padrejtësie historike. Kjo ditë nuk ishte rastësi, ishte përfundim i një rruge të gjatë dhe sakrifice. Ishte kulmi i rezistencës, ishte fitore e vendosmërisë së një populli që refuzoi të nënshtrohej. Kosova kaloi nga sakrifica në sovranitet, nga rezistenca në Republikë dhe nga ëndrra shekullore në realitet shtetëror. Pra, kjo Republikë është fitore. Themelet e saj janë të skalitura me gjakun e dëshmorëve, janë të ngritura mbi sakrificën e atyre që zgjodhën lirinë mbi jetën. Prandaj, sot, në këtë ditë shumë të rëndësishme për popullin tonë, ne përulemi me mirënjohje para familjeve të dëshmorëve, para luftëtarëve të lirisë, para çdo qytetari që kontribuoi për këtë ditë dhe përulemi me mirënjohje edhe para aleatëve tonë. Në orët më të errëta të historisë sonë, bota demokratike nuk heshti. Ndërhyrja e NATO-s ishte momenti kur ndërgjegjja e qytetërimit u bë mburojë e Kosovës. U jemi përjetësisht mirënjohës Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mikut tonë të madh dhe aleatit tonë strategjik që qëndruan në anën e duhur të historisë. Faleminderit vendeve të Bashkimit Evropian dhe çdo shteti që e njohu pavarësinë tonë. Faleminderit ushtarëve të KFOR-it që garantuan paqen dhe sigurinë në tokën tonë. Kosova nuk harron. Kosova di t'i nderojë miqtë dhe Kosova mbetet e palëkundur në aleancat e saj euroatlantike. Sepse, liria jonë është meritë edhe e miqve tanë. Të nderuar të pranishëm, Shtetësia nuk është vetëm flamur dhe himn, është siguri dhe drejtësi. Është ruajtje e së vërtetës sonë historike. Sot festojmë, por njëkohësisht edhe reflektojmë. Sepse ndërkohë që ne ndërtojmë të ardhmen, pjesa më e lavdishme e historisë sonë, lufta çlirimtare, është në bankën e të akuzuarve në Hagë. Lufta jonë çlirimtare po gjykohet. Ata kanë kontribut në shtet: Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi, Kadri Veseli e Rexhep Selimi po gjykohen. Dhe sot duhet ta themi qartë dhe me vendosmëri: besimi i Kosovës në drejtësinë ndërkombëtare nuk duhet tradhtuar. Ne nuk lejojmë që historia të rishkruhet në kurriz të sakrificës sonë. Ne nuk pranojmë barazi artificiale mes agresorit shtetëror serb dhe rezistencës sonë për liri. Ne nuk pranojmë që drejtësia të bëhet selektive. UÇK-ja nuk ishte ndërmarrje kriminale, ishte ushtri çlirimtare. Ishte përgjigje ndaj shtypjes, ishte zëri i një populli që nuk kishte më rrugë tjetër. Kosova kërkon drejtësi, por drejtësi të vërtetë. Drejtësi që nuk relativizon sakrificën. Drejtësi që nuk i nënshtrohet politikës. Sepse liria jonë nuk është krim. Pavarësia jonë nuk është gabim historik. Ajo është e drejtë e fituar me shumë heronj, dëshmorë, martirë dhe me përkrahjen e aleatëve tanë. Të nderuar të pranishëm, Kosova është realitet i pakthyeshëm. Shteti ynë është projekt i përfunduar i lirisë. Sfida kemi, beteja kemi, por ne do të triumfojmë. Shtetin tonë do ta bëjmë më të fortë, institucione më efikase, drejtësinë më të barabartë, demokracinë më funksionale, por mbi të gjitha do ta ruajmë kujtesën tonë. Sepse, një popull që e harron sakrificën, rrezikon ta humbasë lirinë. Dhe ne nuk do ta humbasim. Kosova është shtëpia jonë, është amaneti ynë, është përgjegjësia jonë. Liria jonë ka emra, ka varre, ka histori që nuk shlyhen. Dhe, mbi këto sakrifica qëndron Republika jonë e lirë, sovrane dhe e përjetshme. Gëzuar Ditën e Pavarësisë! Gëzuar Ditën e Shtetësisë së Kosovës! Faleminderit!